Me rastin e 25 nëntorit ditës së shpalljes së pavarësisë së Elbasanit, 111 vite më parë, kryetari I bashkisë së Elbasanit, Gledjan Latja, e nisi ditën me një urim në shtëpinë e Rudolf Delianës. Normalisti I mirënjohur I Elbasanit dhe nipi I një prej firmëtarëve të pavarësisë, Venemin Deliana. Latja uroi Delianën për festën teksa së bashku ndanë dhe kujtime të bukura historike. 96 vjeçari me nostalgji kujton jo vetëm datat e rëndësishme historike, ku familja e tij ka dhënë kontribut të çmuar, por edhe kohën kur gjyshi I tij do të mbante meshën e parë shqip. Jan dy libra, që janë për njëra, të dyja janë votimi I bibliotekës tonë, I bashkisë së Elbasanit. Njëri është në respekt firmëtarëve, dokumentit historik shpalljes pavarësisë së Elbasanit, edhe tjetri është kontributi I adetarëve të Elbasanës në shtypin e kohës. Ashtu siç ka shkruar atëherë, edhe një flamur që patjetër duhet ishte pjesë e dhuratës. Gjyshin ishte prisht. Ja kanë kalaj dhe që pjesë marrës në ceremoninë ngritjes së flamurit në 25. Ai ishte varës nga Durrësi, ku kishte një vespot grek. Me iniciativin e vetë, edhe në biseda me kolegët priftëri, të vendosin që në rasin e pasive të mëra, të emesonin Shqipë, ndonë se ishte ndalu me për. Ishe kur ishin njerëz nga gëzimi I mathi, po ndjoshin fjalët e Zotit, po ndjoshin Shqipë. Kryebashkiaku I Elbasanit ndau me Zotin Deliana edhe projektet për zhvillimin e kalas dhe rivitalizimin e objekteve të rëndësishme. Po rregullojmë muzeun këtu të Aleksandër Gjuvanit, shpinë Aleksandër Gjuvanit, po rregullojmë edhe atë, po bëjmë projektin për shpinë Lefnosit, që I kemi tonat këto, edhe atë dëmë të bëjmë një muze për postën, telekomunikacionin edhe zhvillimin, se ecën edhe koha, Dhe pastaj do fokusohemi tek burgu I Kalas, që kemi pas burgun e vjetër, kemi fillu procedurat dhe kemi kërku institucioneve, dhe pa tjetër përse tek shpia Kostandin Kristoforit, edhe amamin e grave, edhe atë kërkum. Amamin grave, edhe atë kërkum që ta marim edhe... Latja I shprehu Zotit Deliana urimet dhe mirënjohjen për kontributin që familja e tij ka dhënë jo vetëm për Elbasanin, por për të gjithë Shqipërinë. Kontribut të cilin, pa dyshim, Rudolf Deliana e përqoj më tej, duke përquar gjuhën shqipe ndër breza, si një nga normalistët më të njohur të Elbasanit.